Shikues ndëruar, mirëmbrëma, nisim këtë edicion lajmesh me disa informacione shkurt. Komisionari për Gjerim dhe Eficiencë të Mirë, Johannes Hahn, riktheksoi se nuk do të ketë progres drejt antarësimit, po u arritur normalizimi plot dhe qëndrueshëm i marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë përmes nënshkrimit të marrëveshjes obligative ligjore. Hahn përsëriti se dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian mes Prishtinës dhe Beogradit është kyç për normalizim të qëndrueshëm të raporteve në mënyrë që të dy vendet të shënojnë progres në rrugën e integrimit evropian. Kjo është bërë qartë edhe në strategji ku thuhet se dialogu duhet përmbyllet me marrëveshje obligative ligjore mes dy vendeve, shkruan komisionari Hahn në letrën për zëvendëskryeministrin e Kosovës, Enver Hoxhaj. Kryeministri Ramush Haradinaj u është bashkuar maratonistëve në shtegun e shpresës nga Glogjani në Kosharë në kujtim të sakrificës sublime në rrugën për liri. Haradinaj ka shkruar në Facebook se shtigjet e skaluarës mban gjallë shpresën për Kosovën që duam. Lidhja demokratike e Kosovës në Gjilan ka shënuar 28 vjetorin e themelimit, në cilin pos kryetarit të degës dhe nën kryetarit të nivelit qendror Lutfi Aziri ka marrë pjesë edhe përfaqësues të partisë në nivel lokal dhe të qendror. Kreu i LDK-s në Gjilan Lutfi Aziri deklaroi se lidhja e Ibrahim Rugovës ka realizuar ëndrrën shekullore të shqiptarëve dhe bërjen e shtetit të Kosovës. Dy nëna dhe tri foshnja janë evakuar sot në mesditë në klinikën obstetrike ginekologjike për shkak të një zjarri që ka shpërthyer në klinik. Qendra klinike universitare e Kosovës bëri të ditur se fali intervenimit të shpejtë të personelit dhe zjarr fikse nuk pati të lënduar nga zjarri që kishte shpërthyer në aparatin e quajtur intera tabulina. Ministria e Punëve të Jashtme e njoftuar nga ambasada e Kosovës në Kroaci se një autobus i linjës Gjermani-Kosovë i cili po transportonte shumicën e udhëtarëve nga Kosova kishte marrë flak në rrugëve sipër nafërsit kufirit shtetëror Kroaci-Serbi në pjesën kroate. Ministria e Punëve të Jashtme nga informacionet e pranuara nga kontaktet me autoritetet policore atje konfirmon se nuk ka asnjë qytetar të lënduar dhe se çdo gjë është në rregull, përfshirë edhe dokumentacionin e tyre. Votat e listës serbe pritet jenë vendintare për ratifikimin e demarkacionit. Kështu mëson Radio Televizioni 21 nga burimet cilat mohojnë që ky subjekti koalicionit qeverisës ka vënë kushte për themelimin e asociacionit në këmbim të votës për marrëveshjen me Malinezi. Burime brenda kuvendit i thanë RTV 21 se lista serbe është bindur të votoj pro-demarkacionit, kurdo që kjo marveshje do të hedhet në votim. Në anën tjetër, përfaqësues të pushtetit hedhin poshtë zërat se deputetët e kësaj liste po e kushtëzojnë votën e tyre me formimin asociacionit komunave me shumit serbe. Janë temat ndara, prandaj nuk duam t'i komplikojmë. Dihet, kushtetuta është akti më i lartë, do të zbatohet. Edhe deputeti tjetër nga radhët e koalicionit qeverisës, Elmiri Qica, thot se nuk do të pranojnë asnjë mënyrë kushtëzime nga deputetet sërb, si pas ti, asociacioni mund të bëhet vetëm si që parashe kushtetuta. Kemi në një përvoj këtu këgjatë qarë sa i përket të shkeljeve kushtetuse të mërshme. Gjdo bardës institucionit që ka shkel kushtetutën ka shku shtefe, dhe kështu që nuk besoj që ka dikush nga bardës institucioneve që nuk do të veprojnë bazë të akt vendimi gjykatës kushtetuese. Do me thanë kjo është e pamundur dhe institucionit nuk do dujtë shumë? Absolutisht. Kryetaria e Komisionit të Punëve të Jashtme, Vjosa Osmani, është kategorike që të mos pranohen kushtëzimet e listës serbe për asociacionin, pavarësisht rëndësisë që ka ratifikimi marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Ata mund të kushtëzojnë me çka do qoftë, megjithatë kjo nuk do të thotë që shumica shqiptare në Kosovë duhet të pranojë kushtëzime të tilla, sepse pavarësisht rëndësisë së procesit të demarkacionit, askush në Kosovë, asnjë zyrtar institucional nuk është i autorizuar që të pranojë koncesione të cilat përbëjnë shkelje kushtetuese. Në qoftë se lista serbe është e interesuar të votojë demarkacionin, duhet ta bëjë atë pa kërkuar çështje të cilat shkelin garancionin. Në këtë kontekst, për asociacionin e komunave me shumicë serbe u diskutua edhe në takimin e fundit të dialogut Kosovë-Serbi në Bruxelles, pa u dhënë asnjë detaj për këtë, por deputetët këmbgulin se ky asociacion do të bëhet vetëm me vendimin e gjykatës kushtetuese. Ju e dini që marrëveshja në nënshkruar në Bruxelles ka rezultuar me një vendim të gjykatës kushtetuese ku kemi shkeljen e 23 nenet kushtetutës. Prandaj, konsiderojmë se
kushtetuta do të zbatohet sepse është akti më i lartë i shtetit. Kërkesat e Serbisë në këtë rast janë të pabaza, janë të pa implementueshme dhe natyrisht që delegacioni kosovar asësi nuk duhet të lëshoj pe në insistimin e vetë që asociacioni mund të formohet vetëm e vetëm në përputhje me vendimin e gjykatës. Çdo devijim nga ai vendim do të ishte shkelje rënde kushtetutës. Lista serbe që nga hyrja në koalicionin qeverisës ka bërë me dije se në temat e mëdha si demarkacioni, asociacioni dhe ushtria do të mbroj interesat e komunitetit serb në Kosovë. Lëvizja vetëvendosje paralajmëroi që nesër do të kërkojë interpelancë nga kryeministri Ramush Haradinaj për të raportuar përgjendjen në furnizim me energji elektrike në Kosovë. Deputeti Arburina Haxhiu në një konferencë për gazetarë ngriti shqetësimin e ndërprerjes së energjisë elektrike e këtyre ditëve të dimrit. Pra, gjendja energjetike sot në Kosovë është e rëndë. Përveç në Prishtinë, qytetarët po ballafaqohen me mungesë të energjisë në secilin qytet e fshat, dhe në këto ditë të ftohta dimri, kjo gjendje është e papërballueshme, sidomos për qytetarët të cilët jetojnë në varfëri dhe po ashtu për ata që jetojnë në zona më të thella. Me gjithë këto probleme, deri më tani nuk kemi dëgjuar asnjë përgjigje nga qeveria për mungesën e energjisë elektrike, faturat e fryera dhe largimin e punëtorve dhe ende askush nuk ka dhënë përgjegjësi për mashtrimin dhe vendimin e paligjshëm të ZRE-s, i cili shpenzimet e qytetarëve serb i afaturon të qytetarëve shqiptar dhe komuniteteve tjera. Andaj qysh nesër, ne do ta dërgojmë kërkesën për interpelancë me kryeministrin Haradinaj për të dhënë sqarime për këtë gjendje të rënduar. Gati gjysma e rekomandimeve të institucionit avokatit popullit nuk zbatohen nga ana institucioneve, si kurse janë këshilli gjyqësor dhe administratat qendrore dhe ajo lokale. Në Komisionin Parlamentar për të Drejtat Njeriut thonë se për këtë kanë marrë vërejtje nga institucionet shumë të ndërkombëtare, veçmas nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Mos zbatimi i rekomandimeve të avokatit të popullit është problemi vjetër në Kosovë. Ndonë se rekomandimet e këti institucioni nuk kanë karakter detyrues ligjor, institucionet nuk marin mundin që ti zbatojnë ato. Pjesa dërmuese e mos zbatimit rekomandimeve drejtimtare vjen nga sistemi gjyqësor dhe nga administrata publike, përkatësisht qeveria e vendit, që përfshin të dyja nivelet, edhe nivelin lokal edhe nivelin qendror. Mos zbatueshmëria e këtyre rekomandimeve nga ana institucioneve sipas organizatës Demokraci Plus vjen si pasojë kulturës së keqe qeverisës. E njëjta ndodh edhe me rekomandimet e zyrës së auditorit. Pra pjesa më e madhe e këtyre rekomandimeve, mbi 60%, nuk zbatohen nga institucionet në Kosovë. Problemi edhe me avokatin e popullit, edhe me zyrën kombëtare të auditimit, është se ju kemi lënë në dërgjegjen e krerëve të institucionit, pra veç shkelcve u kërkohet që ti menjanojnë këtu shkelje. Kjo kulturë nuk po funksionan, është dëshmu për sa e sa vite që në Kosovë institucionet nuk e kanë atë vedije që ti bindën rekomandimeve të institucionit. Në Komisionin Parlamentar për të Drejtat e Njeriut thonë se ky fakt flet për lëshimet që ka shoqëria jonë në përgjithësi. Tresh çështje që evidenton institucioni avokati popullit se një institucion i pambarun, flet edhe për shkallën e zbatueshmërisë së ligjeve në një vend, flet për shkallën e zhvillimit demokracisë në një vend, për respektimin e drejtave qytetare, thënë me një fjalë flet për shëndetin apo mbarvajtjen e çdo pune në një vend. Edhe çdo indikator që del për mosbatim të këtyre rekomandimeve që ai nxjerr evidenton shkarjet të cilat ka shoqëria në përgjithësi. Isuf Zenaj nga Demokraci Plus thotë se ka nevojë për më shumë trysni, sidomos nga kuvendi, për të shënuar përparime në këtë fush. Ka nevojë që edhe sa i përket rekomandimeve të avokatit të popullit, edhe zyrës kombëtare të auditimit që të ketë më shumë presion nga institucionet e tjera, sidomos nga kuvendi Kosovës, pra të bëj presion të këto institucionet që të zbatojnë të gjitha rekomandimet e të dy këtyre institucioneve. Zëvendës kryetaria e Komisionit Parlamentar për të Drejtat e Njeriut, Lirie Kajtazi, thotë se kanë marrë vërejtje nga institucionet ndërkombëtare për gjendje jo të mirë në zbatimin e të drejtave të njeriut.
konfirmoi shtrimin e kontrolit parlamentar mbi institucionet që nuk zbatojnë rekomandimet. Kemi vretja dhe nga shumë institucionet ndërkombëtare, se departamenti i shtetit, kemi pastaj edhe këto evropiane, në kanë vlerësu se jemi keq me zbatimin e drejtave të njeriut, prandaj duhet të korrigjohet shumë kjo punë. Gjykata arsyetohet se ka mbi ngarkesë të lëndëve, ka zvarritje, po ka edhe mosbatim të vendimeve gjyqësorit. Kemi shumë raste kur edhe pse janë nxjerr vendimet, institucione tjera nuk i zbatojnë, kështu që është kogja një zvarritje e madhe kësaj çështje që neve si ligjbënës na ban të jemi shumë në agenda tona, të jemi ma kërkus, po edhe çdo institucion tjetër. Si pas institucionit të avokatit të popullet, mesatarisht nevojitën mbi 8 vjetë për të përfunduar një proces gjyqësor që si pas këti institucioni, bje në kundërshtim flagrant me kushtetutën, ligjet dhe konventat ndërkombëtare. Ligji mbi investime strategjike i miratuar në vitin 2016 tashmë ka filluar se zbatuari. Kolegu Bujar Treci ka veçuar nga emisioni Standard 2 një pjesë nga intervista me ministrin e diasporës dhe investimeve strategjike Dardan Gashi. Me aplikacionin e parë për të fituar statusin e investitorit strategjik, filloi edhe zbatimi ligjit për investimet strategjike të miratuar nga Kuvendi i Kosovës që në vitin 2016. Edhe zëvendës së kryeministri dhe ministri e diasporës dhe i investimeve strategjike Dardan Gashi me optimizëm e shikon në fillimin e zbatimit të ligjit, sepse paraqet edhe përmbylljen e suksesshme të angazhimeve në kompletimin e ligjit për investimet strategjike me aktet nënligjore. Është votu në parlamentin e kaluar, qeverinë e kaluar, por nuk është zbatu, nuk ka hyrë në fuqi, kuptim të hyrjes në fuqi funksional. Ne tash bashkarisht me Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, do të kemi arritë që ti hartojmë dhe fuqizojmë edhe udhëzimet administrative dhe gjitha aspekte tjera në ligjore. A mund të themi se infrastruktura ligjore është, ose këto aktet në ligjore janë të përshkira të gjithat, po sigurisht, ndoshta edhe matutje do të ketë nevoj për plëcime. Po do të shojmë, do të sa na përket ne, si qeveri, si parlament, do të mendojmë se i kemi kryu gjitha, mirë, po tash në testim të praktik do të shojmë se mos ka ndoj zbrasin dikun, kemi mirë kuptimin edhe të qeverisë edhe të kuvendit, që nëse ka nevoj që dikun të plëcohet ligjit, ndryshohet dikun, do të ndryshohet. Ligje që ligje ashtë si është, po në qëfarë ambienti të bërët biznes, na iftojmë biznese, sidomos këta që i qështojmë si strategi, nga cilit presim edhe investime më të mdhe, në qëfar ambienti na iftojmë? Shko ambienti në aspekt juridik, sidomos edhe me këtë ligjë, po edhe me ligjë tjera është përmjështu të dukshëm, do të ty e keni tash, sidomos me këtë qeveri tash, saj përket importimit lëndës parë për prodhim, nuk ka kur farë duganimi, mo, kur farë rëndime financiare. Nuk ka rëndime financiare për importin e mjetëve të punës, të maqineris të punës. Dhe tëtë kjo... Me pakon fiskale. Po, kjo dhe tëtë e ka lecu shumë mundësin, edhe është një incentivi madhë për ata që dojnë prodhojnë Kosovë. Po, tani, pak nuk kuadër të këti ligji, po ato ansore të themi, ka pas në të kaluarën mjaft probleme në funksionimin e segmenteve tjera, si dhe mos të gjyqësori, respektimit të kontratave, po shumë elementet tjera që nuk janë direkt, po që janë të ndërlidhura me funksionimin e një investimit nga jashtë. Janë në sinkronizuar, apo punohet në menjanimin e këtyre vështërsive? Po janë pundara, do të gjyqësori, ne si qeveri nuk guxojmë të përzije me gjyqësorit, mirë po keni përparime edhe këto, do të ne në kaluarës kemi pas institucionin e përmbarusit, për shembull. Mirë po janë nuk është e knaqme, do të gjyqësori është një prej pikave ma dopta të sistemi tonë, kur kemi të bojmë me investimit, kemi të bojmë me ekonominë. Besoj se edhe kjo pjesë, me ku, do të përmjështohet, mirë po është një maqinerie madhe, cila kërkon pak më shumë ku që të përmjështohet, mirë po përmjështime ka. Është ky vetëm hapi parë në zbatimin e këti ligji, nga i cili ekonomia e vëndit pretë një shtytje të fuqishme për zhvillimin ekonomikë.
Mirë po, ashtu si që tha, që efektet të jenë sa më të mëdha, nevojit e të një vazhdimësi e sinkronizimit të aktiviteteve ndërlise të të gjitha segmenteve institucionale, sepse reflektimi i efekteve këti ligji pritet të jetë shumë dimensional dhe nuk është çështje e vetëm një segmenti institucional. Banorët e Shalës e Bajgores, por edhe mesafirët që jam synë në kësaj anë, gjëtë stinë së dimrit hasin në vështërësit të ndryshme përshka këtë infrastrukturës së dobet rrugore e cila nuk ka gjetur zgjidhje pavarësisht se bizneset private kanë investuar sidomos në hoteleri shkak kuj resurseve natyrore që ofron ky rajon. Asfaltin i fshatin Bajgore me lartë lidhë dy rajone masive, Bajgore në Lapin. Nga Bajgora deri në Podijev janë gjithsej 22 km, ndërsa deri në Mitrovic 18 km. Faruk i Bish është mësuar me jetën në ajt pastër që afron Bajgora pitoreske. Ati i pëlqen vendi i tij i lindjes dhe po në vendindje është përqendruar të punojë dhe ka zhvilluar me sukses punën hoteliere. Duke folur për gjitha detajet që e karakterizojnë shalen e Bajgorës në tërësi, Faruku thotë. Ofrën dy silita, kemi këtu të silitin për të vegjel, kemi atë mua atje për të rritur, që dojmë këtu skia, teleferiko, non-stop, për i mëngjesh dhe i mbrëmja është i aktivizum. Në bazë të këtu povizitohen shumë, asë shumë të atje me pas borë, mund të tamë që në gjithë anë të Kosovës kam ka vizitohet. Borë është pas ka mirë? Po, është për momentin është mirë, për presim edhe pak me ra, në zakonisht kina që pak më shumë me ra borë, po për momentin mirë është, po të shumë. Dimrat e gjatë në fshat Bajgorës vështërsojnë jetën e banorëve. Dimri në fshatat e shalës të Bajgorës, veçanti në fshatin Bajgorë, është më i hershëm se çdo kund tjetër në afërsitë Mitrovicës. Bora fillon dhe atëherë kur fshatarët nuk e presin fare dhe vështërsojnë jetën kundej pari. Bora bllokon qarkullimin normal të popullatës për në qytet që i kanë afër bie fjala Mitrovicën e Podujevën, por problem serioz paraqesin edhe defektet në linjat e rrymës për shkak të trashësisë së Borës. Po ata na bin djath këtu të fshatit që janë për restoran që a shkujnë, edhe na ju ndihmojmë aty në vata neve, kështu që i bashkëpunojmë me fshat këtu. Mirë këtu. Djath, lëng, moz, turshia, mish. Në etat pjetën e shales është ndërtuar një teleferik për skijim i cili me gjithate, edhe pse në varësi rrymë, i plotëson nevojë turistike të të interesuarve që vinë këtu për të shijuar dimrin dhe me borë në këtë anë. Farë pasunie e kemi, shumë pak për shfrytëzojna. Pak koha, pak angazhimet e jetës. Sa është atraktive këtë vend për skijim edhe për përshirëm dimrin? Une mendoj se këtu këmë punu një këtë gjatë në këtë rajon, këtë shumë, në gjatë mirë, këtë vend është shumë atraktiv. Bajgora është pak manat Barredi, Piceli. Pa hezitim, thomë shumë se këmë vizitu dhe Brezovicën e Rugovën e shumë pjesë. Kjo pjesë është ma e mirë, se është rafshnot. Është naci, po është edhe rafshin ko gjë e mirë, edhe shumë është atraktive edhe për skeme dhe për tëna. Veni mirë, kjo fanë të rejnë shumë i mirë, më shqitë edhe ju shumë të purëse. A vjen shpesh? A, zakonisht vina që do dimën. Si do qoftë, me të gjitha bukurit dhe vështërësit që paraqesin gjatë kohës së dimrit, shalja Bajgorës me rreth 20 fshatra mbetet atraksioni i rajonit që po zgjon interesimin e investitorëve vendorë dhe të huaj si një vend rural i përshtatshëm për blegtori dhe fabrika Bilmeti. Por i njëjti interesim është edhe për ata që duan natyrën, ajrin e pastër. Andaj turizmi në këtë anë ka nisur të marrë hapat e parë zhvillimor. Fraksionet në partinë Besa në Macedoni kanë mbërritur edhe në kabinetin e kryeministrit Zoran Zaev, ky i fundit mbas e ka vendosur që kryetar legjitim ta njohë vetëm Bilal Kasamin. Pas bisedimeve të shefit të qeverisë Zoran Zaev, të zhvilluara me dy kryetarët të lëvizjes Besa, kryeministri tha se si Bilal Kasami ashtu edhe Afrim Gashi dyert i kanë të hapura për t'ju bashkangjitur shumicës parlamentare. Por Zaev tha se bisedimet zhvilluan me përfaqësuesit legjitim të partive, që në këtë rast në rënd të parë vë kryetarin e Besës Bilal Kasami. Unë bisedoj para së gjithash me përfaqësuesit të partive politike, shpresoj se në Besa përfundimisht do t'i rregullojnë punët. Njihemi dhe jemi miqësi me zotri Kasamin, ashtu edhe me zotri Gashin.
Absolutisht nuk kemi qëllim të përzihemi në punët e brendshme të partisë së tyre. Unë dua të bashkëpunoj me ta, këtë e kam paralajmëruar shumë më herët. Shpresoj se pas proceseve gjyqësore, sërish mund të bisedojmë me një besë si parti të bashkuar. I pyetur nga televizioni 21 se a ka shanse që Alianca për Shqiptarët të rikthehet sërish në koalicionin qeveritar, Zaev tha se mundësit nuk janë shteruar as për zgjatjen selën. Ne duam të bisedojmë me të gjithë, pa tjetër duhet të bisedojmë në vlera dhe në parimet, gjithmonë duke ofruar kuadro cilësore. Të marim vendin ton të merituar në pushtet, aqë sa na kanë dhënë përgjegjësi qytetarët. Të japim shanse se cilës parti, madje edhe asaj më të vogël, të zhvillohet sepse përmes përfshirjes më të gjerë të partive politike në Maqedoni, vetëm në këtë mënyrë mund të fitojnë qytetarët e Maqedonisë. Kurse kreju e Aleancës për Shqiptarët Zjadin Sela, së fundmi deklaroi se partitë politike shqiptare janë vërbëruar nga gara për pushtet për atë se kush i pari do të bëhet pjesë e qeverisë. Në tubim me mërgjimtarët në Zvicër, Sela u shpres e ngellet shqetsuese për facimi politik i shqiptarëve në kuvend, si që tha, pa ndikim politik. Në mbyllje, ju akujtojmë adresën tonë në internet rtv21.tv. Të ndruar shkuës, ju falënderit për vëmendje dhe kaloni qasë të këndshme me programet tonë.